Sot në një mujorin e tragedisë tërmetit që tronditin fakt gjithë shqiptarët, ne vendosëm të vinim si të rinj për të solidarizuar edhe njerë me këtë tragedi që ka ndodhur në Thuman. Kemi vendosur 24 karafil, 7 pak më përpar dhe 17 tu, ku kanë qenë dhe dy palatet, ku në fakt ka qenë dhe tragedia më e fort dhe një tragedi që edhe mund të ishte shmangur, për shkak se në tërmetin e 21 shtatorit, kjo zonë është goditur, le të themi, po aq rënd, dhe pjesa dërmuese e banesave këtu dhe këto dy palate kanë qenë shpallura të pabanueshme, dhe fatkeqësisht në atë tragedi që ndodhi datë 26 nëntor, në atë tërmet humbën jetën 24 persona në këtë zonë. Ky është edhe një apel që ne bëjmë sot si të ri, që shteti duhet ketë vëmendje ndaj të gjithë atyre që janë prekur në fakt nga ky tërmet i 26 nëntorit, të bëhet një vlerësim rigoroz i vërtet, real, për të gjithë banesat e dëmtuara në të gjithë zonat ku janë prekur nga tërmeti, dhe nëse ka godina dhe ka pallate dhe shtëpia të pabanueshme, ata njerëz duhet ndihmohen dhe të merren masa, qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga qeverisja kryesore, qoftë nga shteti, për të rehabilituar, për të sistemuar, për të strehuar këta banorë dhe për të garantuar që jeta e tyre nuk do të preket. Nëse do të ishin marrë masa pas 21 shtatorit, ne sot tu nuk do të kishim viktima, jam i bindur, uroj që të ishte ky skenar, por fatkeqësisht kjo ka ndodhur dhe ky është realiteti. Ne që nga momenti i parë kemi qenë pranë banorëve, edhe vetë si formërinor jemi prekur me të rinj, me studentët tanë që kanë patur edhe familjar, kanë humbur dhe familjar në këtë tragedi, dhe kemi bërë maksimumin për të qëndruar pranë. Unë do të thoja se me gjithë problemet që ka Shqipëria, tërmeti 26 nëntorit nxorrin në pa të paktën këtë rinjt, anën e tyre më të mirë, anën e tyre solidare, dhe dua të falenderoj ata mira të rinj nga gjithë Shqipëria, student, gjimnazist të rinj që kanë ndihmuar, qoftë edhe që kanë qenë në vështirësi ekonomike personale, e kanë patur të pamundur mbase për të mbyllur muajin për veten e tyre dhe për të festuar vitin e ri, por kanë hequr diçka nga vetja për të ndihmuar këto familje. Faleminderit. Faleminderit. Kemi edhe fatmirë që është banore e zonës. Okej, unë si banore e Thumanës, shpreh mirënjohjen time për gjithë ata që na kanë ndihmuar, na kanë kontribuar dhe kanë kthyer shpresën tek të gjithë ne, por që bëj thirrje edhe për autoritetet përkatëse të drejtësisë, prokurorisë, të nisi hetimet dhe të zbardhin ngjarjen. Ne si populli i Thumanës do të jemi këtu domethënë pas një muaji, çdo muaj, vit pas viti derisa kjo ngjarje të zbardhet për hir të atyre viktimave dhe për familjarët e tyre.